së dyti, së dyti. Ne po kërkojmë që të mbajmë përgjegjës edhe ky zotria që mashtron që nuk ka ndodhur sulmi, edhe ata që kanë qenë përgjegjës, dhe doja u them, doja u sjell edhe zyrtarisht me shkrim pyetjet që kam për këtë çështje, të cilat qëndrojnë së katërti pa diskutim. Zonja Balluku, që agresioni është ndaj të gjitha vendeve të NATO-s dhe vendeve tjera në rajon Kosovës fumi, por ata e kanë përballuar. I vetmi shtet që ka dështuar është Shqipëria. Dhe kur thoni që sot jemi në sulm, dhe është në sulm gjithë shtetet, vetëm Estonia në vitin 2007, 15 vjet përpara, kur nuk jemi në këto nivele, ka pasur një sulm dhe nuk kanë mundur dot të marrin dhënat. Ka pasur vetëm dëmtim të dhënave tek Estonia. Asnjë shtet tjetër nuk i kanë rënë pantallonat siç i kanë rënë Shqipërisë. Për shkak se Shqipëria e përpiqet që ta mbulojë me propagandë, nuk merret me sulmin dhe me agresionin që ka ndodhur. Për pikat e tjera që ju thoni, nuk ka nevojë të lexohet raporti i FBI-s, atë lexon cili do sot në publik, edhe raporti i Microsoftit, se nga ato i kemi të dhënat. Nuk ka bërë qeveria sot as transparencë, as nuk ka publikuar gjë. Ju lutem. E mbylla tani. Dhe sulmi i organizuar nuk mbahet dot me përgjigje të dështuara, jo përgjigje në publik, po dhe përgjigje aty. Do kemi kohë dhe mbëjmë se diskutim. Faleminderit. Ka kërkuar fjalën zëvendës kryeministria? Atëherë, përsa i përket referencave tuaja, jeni referuar të gjitha herët kryeministrit duke thënë që ka thënë që nuk janë zhdukur të dhëna sensitive. Asnjë e dhënë nuk është zhdukur. Pra, sulmi që ka pasur si synim, referohu me që fletë për programet dhe për raportit e FBI-t dhe të dartit Microsoft. Ju lutem, ti referojni sakt. Sepse transparencë nuk doni, dua që t'ju lexoj raportin, nuk e dëshironi. Pra pavarësisht se ky ishte synimi kryesor i kërkesës tuaj, nuk lejuat që të lexoj raporti. Meqense nuk doni të lexohet raporti, të paktën duhet të keni parasysh që asnjë dhënë sensitive apo jo sensitive nuk është zhdukur nga sistemi. Këtë ka thënë kryeministri. Dhe siç ju jeni në DNI, tashmë duke lexuar raportet që janë bërë publike, pra që ne jemi totalisht transparent, ju e dini shumë mirë që ky sulm ka pasur për synim fshirjen totale të dhënave dhe nuk ja kanë dalë. Kjo tregon fakti që sulmi i quajtur zero clear, wipe out, fakti që sot të gjitha të dhënat vazhdojnë dhe janë dhe sistemet funksionojnë, tregojnë që pavarësisht një investimi shumë të madhë nga shteti agresor, pavarësisht katër grupeve të cilat kanë punuar në mënyrë të pa epur për muaj të tërë, nuk ja kanë dalë që të fshinin sistemet tona, dhe sistemet tona janë operative. Çfarë kërkojmë nga opozita? Një. Kërkojmë që opozita mos të përdori këtë momentum të rëndësishëm ku Shqipëria është në një sulm kibernetik, që sot quhet luftë, se kjo është lufta, në kushtet e sotme, opozitat mos ta përdori këtë për abuzime dhe goditje narrative. E para, e dyta, kërkojmë që në bashkëpunim me opozitën që sot për herë të parë na u ofrua, të kemi mundësi që të rishikojmë disa nga aktet ligjore për sa i përket mbrojtjes kibernetike. Kjo është shumë e rëndësishme, nëse shpejti do vim në komisionet parlamentare dhe ato që Zoti Saljani tha, do dëshironim të shikonim në realitet. Dhe e treta, dhe shumë e rëndësishme, është që lejoni të bëhet transparenca pasi kërkoni që të bëhet, sepse dhe kërkoni dhe kur ne dalim për të bërë transparencë, ju më një herë kërkoni që ta ndërprisni, sepse praktikisht ju nuk doni që të ndodhi kjo, ju doni të përfitoni nga një situatë. Por kjo nuk është një situatë e dosidoshme. Kjo është një situatë ku shteti shqiptar, çdo shqiptar, i djathtë, i majt, i qendrës apo i paparti, është në një moment shumë të vështirë. Shqipëria është në një sulm agresiv të një shteti i cili ka edhe mundësitë financiare dhe kapacitetet teknologjike për të bërë shumë keqë. E ka bërë me të tjerë para nesh. Ndaj, merreni seriozisht këtë gjë dhe ky nuk është kali juaj i betejës. Ky është momenti për të bërë të gjithë bashkë dhe për të mbrojtur Shqipërinë. Faleminderit. Po, për procedurë, po. E nderuar
ka replik mbi replik. Rregulloria një barazim në këtë, nuk pra mund të. Pra kërkuat për procedurë. Po pra procedura është kjo. Procedura është po ju kërkoj që nuk mund të jepni pavarësisht pozicionit të drejtën e replikës mbi replik. Dhe shumë shkurt, po ju them që atë që thot zvend kryeministra edhe një herë ka keq informim si rasti i Zvicrës, që besoj që nuk e bën me qëllim. Asnjë zhdukje dhe rrjedhje të dhëna ashtu kryeministri, nuk thot shkatrim. Asnjë zhdukje dhe rrjedhje të dhënash. Prokuroria ndërkohë ka dalë me komunikat publike, komunikim publik kërkon që të mos publikohen ato që kanë rrjedhur. Pra kemi rrjedhje. Së dyti, zonja zvend kryeministra, drejtoresha në varsin tuaj, atë që po kërkojmë sot, ja u ka kërkuar para një muaji e keni në faqen e agjencisë kombëtare të shoqërisë informacionit ku thot duhet hetimi plot për ngjarjen. Ne këtë po kërkojmë sot. Të hetohet plotësisht, a ka përgjegjës apo jo? Nuk ka dështuar Shqipëria, jo, ka dështuar qeveria. I kanë rënë pantallonat fund këmbëve separat 195 milion euro ka shkuar aty. Dhe ju e kuptoni fare mirë, vijojmë me debatin. Jo, nuk është problem. Ka. Nuk po bën replik, kërkon fjalën dhe ministri e dini sa herë kërkon fjalën merr. Ka kërkuar fjalën, po jap fjalën, jo replik. Po, sa herë lexoje rregulloren. Të lutem zoti Bardhi. Ktu rregulloren e interpretoi unë, lexojeni. Të lutem. Atëherë, për sa i përket Zvicrës, zoti Saljani, unë i referohem Daily Mail, të cilin do ta dërgoj tani ty në WhatsApp, do ta nxjerr dhe në faqen time, edhe në faqen time, që ta shikojnë dhe të tjerët, kështu që këto abuzimet që jeni mësuar për të bërë faktikisht në ditët e sotme, në kushtet e krizës energjetike, çdo budallik i thënë nga ana juaj, ne na shërben, sepse është reklam. Kështu që për sa kohë është e mundur që të vërtetohet, ne kemi artikujt e Daily Mail, kështu që i duhet shtetit zviceran të hedhi në gjysh Daily Mail, apo të gjitha gazetat e tjera, të cilat unë do t'i dërgoj ty që ti kesh, jo se nuk i di, ti i di se nuk je ka që i paditur, por që ti kesh. Ndërko, shteti zviceran në qofë se është prekur, bën mirë të hedhë në gjysh Daily Mail dhe mos talejoj më që të thot gjëra tila. Se për shumbull dje kemi parë në gjithë ekranet se çfarë thot ministria e mjedisit, që duhet la njerëzit bashkë tjerë. Tani kjo mund tjetë një gënjeshtër tjetër, por që ne e kemi parë në ekranet më prestigjose, e ka dhënë CNN-i, BBC-a. Ne i referohemi burimeve prestigjose. I dashur koleg. Tani dhe një herë, përsa i përket, po themi dy gjëra, ti thua ti më dëgjon, por ama përgjigjesh ndryshe. Po me mua nuk e bën dot mirë këtë, sepse unë e kam këtë këmbgulje deri në fund. Unë them dhe e përsëris me përgjegjësi të plot. Lexoni raportet. Sulmi është i titulluar Zero Clear Wipe Out dhe ka pasur si synim fshirjen e çdo të dhëne në sistemet e Republikës Shqipërisë dhe asnjë e dhënë nuk është humbur. Backupet kanë funksionuar të gjitha. Për sa i përket mbrojtjes të sigurisë kibernetike, siç u thash, është një mësim i nxjerr që tregon që ne së bashku duhet rishikojmë legjislacionin për sa i përket këtij sektori dhe duhet ketë investime të rëndësishme për të krijuar një mbrojtje që Shqipëria s'ka qenë përgatitur, pasi nuk kemi qenë ndonjëherë objekt i sulmeve të tilla të organizuara dhe të sponsorizuara nga shtete të tjera.